Mesacari dhe errësirës viti 2015 ka nisur i vështirë për shqiptarët. Mira familja në të gjithë vendin mbetën në errësirë të plot prej disa ditësh, në një kohë kur termometri në disa zona ka zbritur deri në -17°C. Probleme me furnizimin me energji elektrike ka në qarkun e Korçës, atë të Dibrës dhe në rrethin e Librashtit, ku erërat e forta dhe ngricat kanë ndikuar në shembjen e shtyllave dhe koputjen e telave të energjisë elektrike. OSHE kanë thirrë në terren disa grupe pune, por pamundur që të normalizojë situatën dhe të rikthejë energjinë elektrike. Ka një javë që kam erdhur unë nga Greqia për të bërë festat e vitit të ri, për të parë dhe njerëzit. Dhe korrenti këtu në këtë fshat është i paguar. Lekët se i kërkon, kur vetë ka matën e ve, populli ku t'i gjejë, dhe një kilemish që mori të bëj vitin e ri, ju prish. Zvezda s'ka 7 ditë pa drita. Këtu s'ka asnjë të interesohet që a ka fshat, a ka njerëz në këtë dynja. Kështu që ne jemi në mëshirë të fatit. Mirë ata që kanë fëmijë të vegjël, mirë ata që kanë të smur. Pa drita me kandil, si në kohën e zogut. Ndërsa rreshtet e Borës ja lanë vendin ngricave, këto të fundit kanë sjellë probleme me furnizimin me ujë në shumë zona të vendit. Uji ka ngrirë në çesmat e banorëve të Dibrës, Kukësit, Korçës dhe zona të tjera malore. Nevoja për ujin ka bërë që banorët e këtyre zonave të rikthehen metodave të mesjetës për ta siguruar atë. Për të pirë të mbushim ujin në zvezë. Por banorët e zonave malore në qarkun e Dibrës, tashmë të izoluar prej gati një jave, japin alarmin se po mbarojnë rezervat ushqimore. Ata i bojnë apel autoriteteve shtetërore që të marrin menjëherë masa për të evituar çdo skenar të mundshëm në rast se situata do të shkojë drejt përkeqësimit. Ndërkohë, fermerët e qarkut të Korçës kanë një tjetër shqetësim. Mungesa e energjisë elektrike atyre po u dëmton prodhimet e grumbulluara nga puna e një viti. Ndërkaq disa zona të vendit mbeten të bllokuara dhe lëvizja në shumë akse është e vështirë sipas tojë ngricave. Në Dibër rreth 30% e qarkut është e izoluar. Probleme ka në Trebisht, Ostren, Gjoric, Shupens, Lur, në Kalan e Dodës, Selisht dhe në të gjithë zonën e Kollobordës, ndërsa në Kukës, trashësia e Borës ka arritur në 30 cm duke shkaktuar bllokime të rrugëve dytësore. Probleme në lëvizjen e mjeteve në disa akse ka edhe në Puk, Librasht dhe në qarkun e Korçës. Policia rrugore ka kërkuar nga të gjithë drejtuesit e mjeteve që të tregojnë kujdes dhe të përdorin zinxhirët në rrugët ku ka vështirësi.